Duhet me funu e se njeri ka lindër me funu edhe me shkuë për para me ble, me përfarue. A fokutosh, jo me rritë, me hangre, me fjetë. Unë me tifon jam trektar. Unë komponu e në Zagreb, në Ljubljan, në Beograd, trekti. Një bari komponu e. Kor një Gëtavis, s'ke mund të kretë me punu e në këtë trektar, po në kanë da, dit, dave. Këto tekstili në veç. Ushtimi më ushtimore veç. Putat veç. Ketat veç. E unë e me diplomë. Trektar. Kom punuar në Beograd, kohë një Gëtavis. Kom punuar ja 15 vjetë. Kom punuar në Zagreb. Ja 15. Kom punuar doherë Ljubljan, atë ka pas ajo firma, ajo si përmara ka pas gjithë kundë asti shqitore. E ku ka pas nevoj, ku shkua une, kanë qua. Cilit vend jeni? Una, Kosovar, me diplomë. Komunës Dragashtit, ja, pojo, s'ka nëna. Jo, anë e gurën, ko ja. Veni shajnë, fshati shajnë. A veni prej u pojës këtu gjithë ditë? Këtu rritash, e kom shpinat, ja, dhe tokën, këtu rritë. Kom dy barnesa edhe lokal. I kom le vetur me. Kom përnu e ditë natë, kom përnu e. Tektarë i të këtë përnu e, me Livisa, anë e këtë. Që tash drejt me u kalzua, po dalë veç kohën, me huse vjetëm ka vinë natë, e jam cugë me punu e, su më mundu me rrejit. E po dalë ka pak, që ashtu me hub kohën. Qëka po shqipni këtu, veç këpuca? Që vi shqipni, këpuca, sandale, patike, papuqe, që si sedhe. Po unë po dalë ma shumë me hub kohën edhe ka pak me asë. E se më rëndësi, se kom më rëndësi këtu, po dalë veç kohën me hub. Se jam cugë me punu e, si të këtari më cugë punu e, su më mundu me rrejit. Po së punguem si kishtë për së mua. Sa mi kështë e dhënë ti? Në ke di, në 7-7 dhejtë... Sa mi kështë e dhënë? Në 7-7 dhejtë e pak? Sa? 7 dhejtë e pak. Edhe dhejtë për mi. E 5. 85 vjetë? 85 vjetë. 85 vjeqare dhe hale jeni i fort, po dilni me bo trekti, po thonë. Po, trektia po ma mu. Me pasajtë shpi, ishte kësha shko moti atje. Se njerë ishte tre kalbet. A po kutosh, edhe guri me qitë që aty me rejt, ajo frishtat. Unë e trekti edhe medicinën e di mirë, po për vete medicinën e di, nuk e di për halkat, për ju, për qerat, nuk e di për vete. Po duhet me funu e se njeri ka lindër me funu edhe me shkuë për para, me ble, me përfarue. A po kutosh, jo me rritë, me hangre, me fjetë.